Në fakt jeton në Zvicër, jeton në Zvicër, të shohim se ku e kemi momentalisht mendimin. Të përshëndesim shumë mendim nëse të kemi në lidhje direkte, me njëherë të inkuadrojmë edhe urojmë të jeni mirë së pare. Po, po, ndëgjaj, faleminderit shumë për ftesën. Po. A je në Itali momentalisht, a je në Zvicër? Jo, jo, jam kthyer je në Zvicër. Mbasi që e kemi përfunduar rentin. Na trego pak, përkundër faktit që jeton në Zvicër, ke marrë pjesë në garë në Itali, se sigurisht është garë ndërkombëtare, por po garon për Kosovën. Po garon për Kosovën në këtë kategori. Po ka qenë gara internacionale, ka qenë hera e parë ku kam shpreh interesimin për të marrë pjesë në atë garë internacionale. Në breshkja të Italisë. Po, na trego pak si ka rritë gara, gjithçka, sa ditë më herët ke shku para garës, cilat kanë qenë emocionet, ka pas garuar fort. Faktikisht jam përgatit 5 muaj ditë për para, para se me shku në atë garë. Para se me shku e kam ditë shumë e kam ditë që kam e qenë level tjetër, dhe më thënë nuk kam e qenë si ku këtu garat e thjeshta lokale që i kam bënë Zvicër. Dhe kam shku të premten, sepse të premten u duf me bo peshen, me bo registrimin për në kategori, dhe pas taj qëtunin ja kam fillu në ndeshjet. Emocionet kanë qenë shumë të mdoja, sepse me të vërtet nuk e kam prit ashtu si që kam mëndu. Sepse kanë qenë 400 garuz, kanë qenë nga e gjithë bota, Kroaci, Bulgari, Hungari e tjerë, edhe ka qenë me të vërtet shumë eksperiencë e bukur. Na trego pak, si është ky sport? A është i vështirë sporti i mundje krahut? A është një nga sportet ndoshta më të vështira që mund të konsiderohet, sepse kështu po ta shohësh duket artistike dhe është një lloj sporti ndoshta që e mendon thua, ndoshta edhe unë kisha marrë pjesë, është shumë atraktiv edhe ndoshta është shumë involvues. Me të drejtën, unë jam i ri në këtë sport, tash i kam 17 ditë dhe më pëlqen shumë. Për vendimin tim është shumë sport i mirë. Kjo shkon paksa edhe si me gjenetik, po është sport për gjithë, për ata që dëshirojnë me vepru, është shumë sport i mirë edhe nuk është edhe aq i rrezikshëm sikur sport të tjera. Aq. A mundet me pas ndonjë lëndim, se po thua është i rrezikshëm? Po, mundet me pas më varet për veprimeve, ose më varet për tendons, për durve, edhe për muskujve zakonish, po kja shkën me kalimin e kohës, dhe sa të durët pak përforcohen ose të mësohen me veprimet. Janë edhe disa regula të gjatë procesit praktikimit të këti sporti, që nuk duhet ndosha të lakohet trupi shumë në anën e djathë ose në anën e majtë? Exakt, sidomos kur më thonë durë duhet jenë në qendër, duhet t'jenë nivellet e njejta, gishta duhet t'jenë nivellet e njejta, edhe ky sport ka edhe regula, ka referim profesional, ka faula e ka shumë senet tjera, dhe me thonë. Dhe me thonë, kjo kontrolohet, dhe me thonë, pikta matë mdoja. Nuk është vetëm që mirok durët, mirëzu, po me thonë, kjo për cilë profesionalisht me referim. E medaljen e artë e ke fitu pikrish me dorën e djathë, po e dëshmon që dorën e djathë e ke shumë atë vojtë se të majten? Me dorën e majtë kam humë me faullë, dhe me thonë, me dy faulla sepse e kam ngritë dorën lartë, kurse me djathën e kam fitu medaljen e artë, po. Me thonë, për momentin tash, të gjithë po më thonë që dorën e djathë e kam atë forë si me të majten, ndoshta ka mundësi që du të mi bo disa përmisime ose disa ushtrime ma speciale, puna që mi bo të dyja durët nivel barabart. Ku po mendon që janë ngecit tek dora e majtë? Të dora e majtë mund të kemë disa probleme tek starti, sepse starti lunë një rol shumë të madhe në këtë sport. Starti edhe tek, si i themi në arm wrestling, në top roll, të forcimi i gishtave dhe rotacioni i dorës. Trego, mendim, cila kategori ka qenë edhe sa garuës kanë qenë krahas te që te je shpall me medalje të artë? Në kategorinë time kanë qenë gjithsej, me të dyja kanë qenë 73 garuës, 39 kanë qenë me djathën dhe 33 kanë qenë me të majtën.
do të të kaq kanë qenë, po që dora jote djath e dëshmoj që është shumë e fort edhe për kundër faktit që 7 muaj ditë kanë qenë, do shta prova, ti prapja ke dalë që të fitosh medaljen e artë dhe të bësh kampion. Me qenë se e kam pas parasysi e ngara internacionale dhe nuk janë sukur këtë tjerat, jam shku me të vërtet shumë i përgaditum, po edhe kur kam qenë aty prezent, ndesha parë ka qenë italian dhe e kam pa që nuk është e letë fare adin me vazhdu. Po, dashti zoti edhe e përfundova shkova deri në fund, po nuk e kam paravenu që kam shku deri në fund, sepse unë e fakt isha duke bën ndeshje dhe pastaj vinte ai presidenti federatës, aktualisht trajner i klubit, më thonë që ka shumë djem në kategori dhe shpresoj që të ja dalësh mirë dhe kam bërë sabër dhe me kalimin, dhe më thonë, kam shku deri në fund. Ai përcjell në Kosovë, sepse ne shumë shpesh herë në programin tonë, këtu në ora 7, i kemi pas, kanë ardhë edhe me tavolinën e tëre, i kanë sjellë rekuizitat në studio, e kanë demonstru një sport të tillë? Po, pa tjetër, unë jam lidhje me ta, sidomos tash jam duke i njoftu edhe ma shumë, janë djemë shumë të mrekullueshëm edhe më kanë ndihmu shumë kohën e funi, sidomos presidenti i federatës, Edon Morina, ai kanë qëndru më brapa meje edhe më ka jep këshilla, më ka jep motivim, ka qenë motivimi jem kryesor, që ai ka qenë ndjeni që unë e kam e shku edhe më ka përkra shumë, dhe isa dhe djemët janë shumë të mrekullueshëm edhe ata janë shumë të fort, e kanë nivelit të mëve është shumë i fort, edhe shpesaj që do t'ja kaloj mirë me 16 prill, ku do të shkojnë Macedoni, e kam përkrahen time, edhe ma mërë mene se gjithë Kosova do t'mi përkra. Pa tjetër që po, pa tjetër, mendim të pësë edhe diçka, para 7 muaj ditëve, ke pas, sigurisht ke pas edhe profesion tjetër, po pësaj që profesion rezident ke kras kësaj që po e bën tani, me kra mundje. Nuk të koptova. Sigurisht ke edhe një profesion tjetër, profesion që e praktikon, sepse po ti logaritë 7 muaj ditë, janë shumë pak, ndoshta edhe janë shumë të voglat, përgaditë shkaq shpejt, kjo është një sukses edhe një arritje maksimale, e asoj që ti po e bën. Po zakonisht, të në Zvicër e bëjmë një jetë normalit, me thonë kemi punë, për një jetën ko, gjatë jashtë orarit punës, duhet të adin të mire, unë në fakt e kam bo këtë qëllim, e kam bo një jetën që duhet me ba, e kam pi fillimit, duhet me shku, duhet me mundu me bo diçka, dhe ja kom fillu për gaditit, po nuk ja kom fillu për gaditit vetëm për këta, kom jëmë të përgadit të për shumë tjera, në fakt, që 4 organizata që kam shku, jam përgadit, po nuk kanë qenë përgadit e sukur kjo e funit, dhe më kjo e funit ka qenë pak ma serioze, ku i kam lanë anash pak lidhet familjare, shëqërore, u duftë milan disa punë për mu koncentru mirë të kjo garë. Edhe sigurisht me punën që e ke bo gjatë tyre 7 muajve edhe ka rezultu që t'jesh edhe fitues ose të shpallësh me medaljen e artë në një nga garat më të rëndësishme të mundje krahot, mund vjen shumë mirë që e ke marrë këtë loj iniciative, po e them se spari është iniciativ, pastaj sigurisht ka mu shëndrua dhe në një profesion tonin të kontribosh pavarësisht që jeton në Zvicër për vendin e lindjes Kosovën edhe ta përfaqësosh në gjitha garat e këti sporte. Ku po mendon tjetër, ka gara tjera që po të presin tash më së shpejti? Gara tjetër do tjetë, inshallah do tjetë me 11 juni në Shtëpisë Nacional. Thonë edhe kjo është, këtu kanë të drejt të garojnë vetëm banorët e Zvicrës. Edhe jo është garë shumë rëndësishme për mu, sepse edhe aty do të vinë, do të ketë shumë garusë. Vetëm nga Zvicra kuptohet, por do të ketë shumë garus. Edhe garus të aty do të jenë me të vërtet level të ketë ndryshe, do të jenë pak ma të fort, dhe nuk kam ma shumë, në kanë betë vetëm 2 muaj deri të ajo datë, edhe do të mu përgadit për atë ditë. Apo tu të ndostat edhe shoqet tash, se e boj i fort? Jove nuk jam i fort edhe aqë, vetëm ku qkaj atje jam i fort, se kështu
jetën e përdishtëm. Nuk po i rëdhën durët, kështu s'pe përdor forcën, a? Jo, s'po gëzojmë jazë durët, se tani po thojnë një po më dhamë dorë, ja është. Kjo po në të shmonë se sa forcë ke. Praktikën, para se me shku në gorë, ku ke ushtrua, a gjendët një vend specifik që mirët me këtë loj sportin, Zvicër, që të mund të praktikosh edhe të ushtruosh, a e ke ushtru ndoshta me persona kalimthe? Zakonisht me rëzut durti kemi fillu për që 4-5 vjetë shtu me shëshni edhe e kemi fillu fakt si për hajgare. Por pas ta ju bo realitet. Më thonë, i kam shku me një garë për herë të parë në Dachsen të Zvicrës, ku kam garu i vetën pa klub, edhe pas kënë kam shku, jam shkru në kategori edhe kam arrit me zonë venin e parë. Edhe pas ta ja ty mu më jenë hapë dyrtë, aty ka president i Zvicrës edhe njëkosisht trajneri klubit, ku më ka afru mundësin më shkujt në klub tina. Po me qenë se ata janë shumë largë prej meje, une zakonisht ushtrimet dhe përgatitit i bëj vetë, më thonë në gjim, në fitness, përgatitit i bëj vetë, ushtrona vetë. Po ndërkosisht edhe njëkosisht jam edhe i lidhu me ta, marë informata, kur të ka mundësi me shku me bëhë ndë një ushtrim, shkoj me ta, o zakonisht në për evente, kur të shkojmë bashkë. Edhe kur të ka kështu evente lokale, zakonisht unë e prezentaj edhe klubin e të mbe. Po, tash, po du me të pyte dhe diqka, sa po të ndimon edhe kjo pjesa e fitnesit, aktivitetet fizike që me pas kondicionet dhe forës ma shumë? Shumë, sepse unë zakonisht në fitness, nuk fokusohemi 100% të kë aktivitetet fitnessit, për shemull, su kur me bo bodybuilding ose diçka, kur e kemi qëllimin që me arrit në arm wrestling, me thonë, në fushën e këti sportit, janë disa ushtrime speciale që duhet t'japëmi shumë ko. Me thonë, duhet t'alojmë atë qeshtin e fitnessit, bodybuildingit ose ushtrimit këtë pjesëve trupit, që për mu morë me ushtrime paksa ma speciale për që jam për këtë sport. Do thot që janë... Që një kusisht ndoshta ashtë edhe paksi e lëdhshme. Po, e me ushqim, po ke kujdes, mendem? Tash ma se u krye eventi po, tash, po du të me hangër pak... Me fitu fort. Po e zgjedhë ndoshta, po ki... Po, zakonisht... Po e zgjedhë ushqimin? Po e zgjedhë sepse po të kesh aktivitet fizik edhe po të marrë shpjes në një gardë të tilë. Suksesi gjithsesi është i bashkëdizum, duhet ushqimi, duhet forca, palestra, gjithka tjetër. Po, ushtrim të pastër, zakonisht, edhe duhet zakonisht para eventit, gjithë mund së të krajt bojnë dijet puna që me qenë kategori, sepse kategoria lunë në rëllë shumë të malë, për shumë të shumë nësë jam ma shumë se 75, jam të dhejta, duhet me shku në kategori matë nalt, edhe në kategori matë nalt pa tjetër që ata jenë shumë matë fort edhe kanë shumë më forcë. Duhet me qëndru gjithë mund minus 75 kg, kategori 75 kg, kategoria jeme, edhe nëse e kalajt kategori, pas ta e shë problemë. Po. E thonë pa tjetër që bëjmë dijet para eventin, dhe në masë eventit është ndryshe. Të ka shkëput... Edhe përdormi vitamina, për shumë sukur omega, vitamin D3, EAA, dhe me thonë këtë këtu acidet, aminet që janë për trupin edhe për ndimin e rekuperimit e shumë tjerë që i përdormi për gjatë procesit. A të ka shkëput kësë sport nga jeta socialin, do shta nga ato aktivitetet që ti ke praktiku më herët, a po të sfidon në një form tjetër? Po, shumë. Që do mos kë për këtë eventin e funit, po. Më shdasht pa tjetër që ti ndërprej disa lidhje, një shala ma bojnë halal të shpisë. Ta bojnë. I kom anashkallu këtë gjanë kohën e funit. Po më bjëndohen ka herë, po s'kum pas që ka me bëhë, duf pak me nda ko ma shumë për vetën, për me mujtë me arrit diqka.
Por ndryshe s'kishe me qenë kampion me marrë medaljen e ardhë në këtë supergoar ndërkombëtare. Kështu që pa tjetër që të falet edhe kjo pjesa ndoshta për me qenë pak më asocial për shkak të obligimit të sportit. Diçka për fund, një mesazh drejtuar gjithë trive në Kosovë dhe ju vetëm sigurisht, sepse na shohin gjithandej na shoh edhe diaspora jonë nderuame, cilët i kemi kudo në botë, një mesazh për këtë sport, një ndoshta një mesazh involvues që pse jo një mesazh që ju jep vullnet me u marrë me këtë sport, se ndoshta thashë edhe më herët në dukje duket atraktive dhe gjithçka tjetër, por nëse thu që po e praktikoj, është ndoshta pak i komplikuar. Po. Nuk është sport i lehtë, është sport i rëndë, po ata që dëshirojnë me praktiku, zakonisht mundën më lajmëru tek Edon Morina, tek Arm Wrestling Kosova, dhe se më kanë shprej shumë djemë, kanë shprej dëshirë që kanë dëshirë me praktiku këtë sport, po nuk e di, nuk kanë informata. Po mundën më regjistru tek Arm Wrestling Kosova dhe aty mundën më morë informatat. Por kundazi, mesazhi jam është për ata të rinjit që kanë dëshirë bojnë sporte, nuk janë pa tjetër që drejtojnë vetëm në këtë sport. Duhet ta gjejnë veten edhe në sportet tjera, si pas atyne. E rëndësishme është vetëm që të mirën me diçka, që mos ta qëjnë kohën e tyre kotë, në përgjonat kota, që të mirën me dukuri negative. Po. Me rëndësishme është më morë me diçka, me nejtë aktiv, me respektu trupin e vetë, me gjithë veten e vetë, edhe më merë me sport, sepse sporti me të vërtet është një pjesë ku na sjell lumturi shpirtërore, mund ta them në atë pikë. Mendem të falenderoj shumë për këto fjalë kaq motivuese për krejt gjeneratat e reja. Uroj që ti të kesh sukses edhe gara të tjera ku të presin shumë gara sigurisht ndërkombëtare. Shijoje medaljen e ardhë. Faleminderit që po na bën krenar ti dhe të gjithë sportistët e tjerë kosovar kudo mbot. Faleminderit shumë. Kënaqësi që të patëm. Faleminderit shumë Pete. Inshallah Zoti na mëson mirë bëk penalje. Shumë faleminderit. Kënaqësi shumë e madhe.